Në konferencën e Londrës më 1913, fuqitë e mëdha njohën Shqipërinë si shtet, por njëkohësisht ia prenë territorin pa mëshirë. Kosova, Çamëria, viset shqiptare në Maqedoni dhe Mal të Zi u lanë jashtë kufinjve. Jo sepse nuk ishin shqiptarë, por sepse ekuilibri politik i Evropës vlente më shumë se realiteti në terren. Fshatra të tëra u zgjuan një mëngjes dhe nuk ishin më në të njëjtin shtet me familjen e tyre. Njerëz që flisnin të njëjtën gjuhë, këndonin të njëjtat këngë dhe varrosnin të vdekurit sipas të njëjtave zakone, u shpallën papritur të huaj. Ky nuk është mit. Është dokumentuar në arkiva britanike, austro-hungareze dhe franceze. Por në librat shkollorë, ky fakt shpesh përmendet shpejt, pa u kuptuar thellësisht çfarë traume krijoi. Sepse kur një komb ndahet pa pyetur, plaga nuk mbyllet kurrë plotësisht. Para më se 100 vjetëve Pashko Vasa do të këndonte. O moj Shqipni, e mjera Shqipni, kush të ka qitë me kry n'hi, e ke pas qenë një zonjë e ranë, burrat e dheut të thirrshin nanë, ke pas shumë të mira e shumë begati, Me vajza të bukra me djem të ri, gja e ven shumë, ara e bashtina me armë të bardha me pushkë latina, me burra trima me gra të dlira, ti ndër gjithë shoqet ke qenë ma e mira. O sot Shqipni, po më thuj si je, O sikur lisi i rrëzum për dhe Shkon shqiptari sipri me kam të shklet E një fjalë të ambël kërkush s'ta flet Si mal me borë, si fushë me lule Ke pas ken veshun, sot je me crule E s'të ka metun, as emën, As besë, vetë t'i kena prish për faqe të zezë. Shqiptar, ndër vllazën jeni tu vra, krejt jeni coptu, jeni shpërnda, ca thonë kena fe, ca thonë kena din, njeni a turk, tjetri latin, do quhen grek, shkje disa tjerë, po jeni vëllezër të gjithë mor të mjerë. Vjen shqiptar i zi, ju shtrohet në votër, ju rrëmben vajzë, ju rrëmben motër. E qan sot trimnia, qan bashkë me ne, se ra Shqipnia me faqe në dhe, e s'i ka met as bukë, as hiç, as zjarm në votër, as dritë, as pishë, as gjak nër faqe, as nder në shokë, por asht rrëzumun, asht bamun trokë. Oh, mblidhuni ju vajza, mblidhuni ju gra, me ata sy të bukur që dini me qa. Qani e vajtoni Shqipninë e mjerë, që ka mbet e shkretë pa emër pa nder, Që ka mbet e ve si gru pa burrë, si nanë që djalë nuk pati kurrë. Kujt i ban zemra, me lanë me dek, këtë farë trimneshe që sot asht shmek? Këtë nanë të vujtun, a do ta lamë që shqiptarin yt ta shklas me kam? Jo, jo kurrë! Këtë marrë, askush s'e do. Këtë faqe të zezë, gjithkush mallko, Çonju shqiptar, prej gjumit, çonju! Gjithë si vllazën, një besë shtrëngonju, e mos braktisni, jo, kisha e xhamia, veç e para fe për shqiptarin, asht shqiptaria! Sekreti i pestë. Shqiptarët që ndryshuan historinë pa u quajtur kurrë shqiptarë. Historia jonë ka një paradoks të dhimbshëm. Shqiptarët kanë qenë kudo në botë, por shumë prej tyre nuk janë njohur kurrë si shqiptarë. Nga Perandoria Osmane. Te Egjipti, Italia, Greqia deri në SHBA, shqiptarët kanë qenë gjeneralë, arkitektë, strategë, mendje politike dhe financiare. Por emrat e tyre u regjistruan ndryshe, si osmanë, si italianë, si grekë, si turq. Familje të tëra shqiptare u asimiluan jo sepse harruan kush ishin, por sepse historia shkruhet nga ata që kanë pushtetin, jo gjithmonë nga ata që kanë të vërtetën. Në shumë raste, dokumentet tregojnë origjinë shqiptare, por kombësia fshihej për arsye politike, fetare ose strategjike. Kjo është arsyeja pse sot dëgjojmë. Edhe ky ishte shqiptar, po ky s'i ka lidhje me ne, sepse historia jonë nuk u zhduk, ajo u shpërnda, u maskua, u hesht. Dhe ndoshta sekreti më i madh nuk është çfarë kemi humbur, por sa shumë i kemi dhënë botës pa marrë asnjëherë meritat. Historia jonë nuk është e vogël, është e copëzuar dhe çdo copë që ribashkohet sot është një hap më afër së vërtetës. Nëse ke dëgjuar për një figurë historike që mund të ketë qenë shqiptare, shkruaje në komente. Le ta rindërtojmë historinë bashkë. Në konferencën e Londrës.